Shqipëria do të kërkojë në qershor ndarjen nga Maqedonia e Veriut në procesin e negociatave nëse Bullgaria nuk heq veton në këtë proces ndaj vendeve fqinje. Por për ambasadorin e Gjermanisë në Tiranë, Peter Zingraf, kjo kërkesë nuk është e arsyeshme, pasi Tirana duhet të presë shkupin, siç bëri kjo e fundit me vendin tonë në vitin 2020. Dua të rikujtoj se të gjitha shtetet anëtare të BE-s në vitin 2021 janë shprehur qartë se kushtet që ishin për të u plotësuar janë plotësuar, dhe si Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut do duhet të nisnin bisedimet e tyre të antarësimit. Në vitin 2020, Maqedonia e Veriut u desh që të priste Shqipërinë në procesin e integrimit. Tani kemi një situatë të kundërt. Mendoj që Maqedonia e Veriut e ka merituar që të pritet nga Shqipëria në këtë proces dhe të tregoj solidaritet. Për Ora News, diplomati i Berlinit flet edhe për zhvillimet politike në Tiranë, fokusuar tek opozita. Nuk përmend emra në lidhje me debatin mes demokratëve, por thot se Gjermania dëshiron që Partia Demokratike të gjej vetveten dhe gjithçka të zgjidhet me dialog politik. Presoj shumë që Partia Demokratike të mund të rigjej vetveten, të bëhet sa më shpejt jetë e mundur një parti efektive, dhe do të ishte më mirë që të flisnin për përmbajtje, programe dhe jo për individ. Sa i përket raportit të Departamentit të Shtetit për korrupsionin, Peter Zingraf thot se lufta ndaj këtij fenomeni duhet të vijojë, por korrupsioni tani më nuk përbën pengesë në çeljen e negociatave. Mendoj se korrupsioni ka qenë një kusht për çeljen e negociatave dhe si kusht të shplotësuar. Ambasadori Gjerman tha gjithashtu se vendet e rajonit duhet të vazhdojnë bashkëpunimin, duke u bazuar tek procesi i Berlinit si një nismë e cila ka sjell hapa konkret në përafrimin e vendeve të Ballkanit perëndimor me Bashkimin Evropian.